Mirëmëngjes të gjithëve, mirë se erdhët në Reze Deli. Në ditën e sotme do të trajtojmë dy problematika. E para lidhet me mënyrën se si ne duhet ta konsumojmë ujin dhe cilat janë ato mënyrat për ta rimineralizuar ujin, për ta bërë atë më të shëndetshëm, më hidratues, pse jo të na heqë vapën e verës. Me nutricionistin Altin Joka do të diskutojmë rreth ujit, por po ashtu edhe rreth një kripe e cila është shumë e veçantë, të jetë e shëndetshme dhe që nuk gjendet për momentin, por që pse jo për të dhënë si kuriozitet, ajo është kripa jeshile dhe do të flasim për elementët që e bëjnë atë kaq të shëndetshme. Ndërkohë, në pjesën tjetër ne do të trajtojmë në studion ton fenomenin e TikTokut. Të rinjt janë shumë të varur ndaj dhuratave në TikTok. Ai po nxit padyshim dhunën, po nxit urrejtin me njëri tjetrin dhe shumë problematika të tjera. Sigurisht që ka fitime maramëndse, por çfarë problematikash dhe efektesh negative sociale sjell fenomeni TikTok? Ai duhet të mbyllet apo jo? Pyetjet të cilat janë shtruar her pas here dhe do t'i japim sot një argument nga të ftuarat tona. Sigurisht në kuzhinë kemi receta fantastike dhe për ditën e sotme, me cilën do të kemi mundësi dhe të komunikojmë dhe të ndajmë eksperiencat tuaja. E jani me mua, shkëmtakojmë Albanën. Dhe pa dyshim, dita fillon me recetat, me gatimet. Mirëmëngjesi. Fillojmë shpejt. Ose avash, avash, avash. Jeshile sot tryezën. Si të doni ju, me tre receta. Me tre receta dhe unë thëmë, sot do t'i njësë, do t'i me të mena. Kur thëmë me të mena. Janë tre receta tradicionale, se thashtë të më zbëtë një gabim dhe këtëra kokën direkt nga produktet. Letë njësim fillim fare me tavë, me një tavë me kunguj. Faktikisht është shumë e mirë, si për ushqim të shëndetshëm, dhe nuk e ngatrojmë me ushqim superfood, absolutisht jo, ushqim të shëndetshëm. Sepse, pa vezën, pa miellin, pa qumshtin, ne nuk kemi çfarë bëjmë, po nuk i vendosëm, sepse duam gjithmonë, është ajo lidhja e produkteve kur ne kemi tavë. Por kungulli është shumë i mirë, sepse ne e dim shumë mirë, që ka në vetë vete shumë përqindje ujë, pak më pak se qalqi apo pjepër. Ka diku të 70-80%, në qka e tildo je. Përse them 70-80%? Sepse varet edhe nga kualiteti që ka kungulli. Kam 2-3 heq bishtat e kungullit. Da e kur thua kualiteti, bije që kure zjedim ato tek varietetet tek tregu, i bije që t'jemi të vëmëndshëm që të zjedim një kungullesh këtë duhur, që të ketë plot, le themi këto lëngjet që thua 70%, ta zgjidhim që të mos jetë kështu e butë, që të jetë tharë brënda lëngjet, dhe të ketë këtë si përfaqen me shkëlqim, apo jo? E mirat njëra dhe është, sepse në shpesherë në nuk kemi kushkën të futa përime, shpesherë në nuk kemi alternativa që të zgjidhim. Nësa i domatet, i nëzirë në mëgjesë, dhe nga mëgjesi, deri në darkë, ato domatet e shkreta janë bërë, qullë fare janë bërë për salcë. Sa që ati nuk i leverdisi heqi për salcë, sepse nuk i ka paguar atë kategori për salcën, për është gabimi ati që në lejon ne, faktikisht, unë e para kam qefti të prek domatet, asu diskutohet, që ne në lejon të prekim domatet. I prekim dhe i shtrypim, mirë është që buta, po jo, gjdo kokër më kokër, domatet edhe fruta perimet e tjera. I shtroj në tavë, bashk me kunglin, kam vezët, kam bimët aromatike, qumshin që i kam vendosur, sepse kam marë qumësh të freskët, lope për t'i dhëna të shien e duhur, dhe në fund fara ajo spërkatja, a që e mira, që e mira, që e mira me djath. Por në mes njëra tjetërës, mua më duhet të kemë edhe spinacin. Spinacin do thoni ju që se gjeni në tregë. Kur themi në puna e zajre dhe shumë mirë, në që ose ju keni, në që ose se keni, ponadin e keni apër, shkoni, meni, hapni, keni dhe të ngrirë në kubik, keni dhe të tilë, si të doni ju. Ajo është zgjedhja juaj, unë në them se ku mund të gjeni. Po edhe në trek të freskët, herë pasere edhe mund të gjeni, po plus edhe në konad, e gjemi edhe tek, të stemi mavull që ka konadi për shumë. Kështë, aty e mora konad sot. Që ka në raftet, me përimet freska, me atë avullimin për t'imbajtur ato me njyra të bukurat freska dhe
të mos thahen, të jenë vitale, në ngjyra, në shije dhe në vlera, kështu që na duhet të eksperimentojmë shumë me mënyrën se si do t'i zgjedhim produktet, t'i selektojmë ato. Pikërisht për këtë sistem po flisja, për frutat dhe perimet. Marë. Ne po e përgatisim këtë tavë, që është verore, pa dyshim, edhe e letë me jeshilloqe dhe me pak qumësht. Qumësht vezë. Opa. Qumështin e vakur. Qumësht e kam vendosur të vakët. Dhe, me një pirun, unë do t'i rra, që s'më del kjo e fundit këtu. Po. I ke gjitha të tuat këto, Androniki Kolka. Të gjitha për të bërë ato magjitë të tua për lëkurën. I rra. Nëse kemi të reguar goxharet të... Gjo, ne i tregojmë, ne i themi për dit, sepse për dit duhet i themi, për dit ka një anvisë të re që she, po ka dhe anvisa që si mbajnë mëndë, por dhe që nuk e kanë hapur në mëngjes. Ne erë pasere dhe ju rikëthemi, gjërave që themi edhe që gatuajmë, për t'i kujtuar, për t'i gatuar për sëri, se një recet nuk mund t'a gatuajmë vetëm një herë, mund t'na ketë pëlqyër, nga ketë shijuar, e themi bëjmë dhe njëra të tavën në kumbuj që gatuajmë. Her me spinaqër pa spinaqë, të që ka variacione plotë. Do të shtoj një piesë të djathit. Derisa, jo të më mpikset, nuk duha që të mpikset. E largoj sërish sepse nuk duha ta pjekë. Mjellin. Petrashin pak me mjell. Ja. Dhe kemi. Atë të qka ne na duhet. Pa mjellin. Ku mund të shkojmë ne? Dhe kur themi pa mjellin, mjelli Ola është në disponibël për të gjitha. Për të gjitha. Do të tjera këshu? Më thonë për mjellin. Një komend për mjellin. Mjeli Ola është vërtet më i miri në tregë. Unë e kam thënë dikur që sa po kisha ardhur, edhe do bërim baklavan. Gjëja parë ishte mjeli Ola. Këtë nuk e them për të treguar për mjelin Ola, po e them vërtet për vërtetësi. Në 3 vjetë, tashmë ju më keni kuptuar që ato që unë i themi, them tamam. Gjdo pakot të mjelit, unë e hapë. E hapë në surin tuaj. Është i thatë, nuk ka lakështirë, nëse do ketë lakështirë, mjeli duket. Shpesh herë, unë nuk e kaloj në sitje që ju ta kuptoni, dhe kure kaloj në sitje, janë të njëta gjëra. Pra, nëse ju do thoni për mjelin Ola, që është mjel i lagësht dhe me mykë, është shumë gabi, mund të jetë me mykë. Kur? Kur ju e keni marë, e keni lënë të hapur, e keni futur në dollap. Dollapin e keni gjithë mos i për qezmës. Po nga lagështia që kryohet për në gjdo ambjent që e lëmë. Që të jemi të sakë të gjërat, nëse ju do të ambyllni ose të vendosni mjelin në qelqe është akoma dhe më mirë. Pasi e keni hapur. Po, nëse ju do merni dhe një letër alumini shuk të vendosni aty brënda, është akoma dhe më mirë. Nuk lejon as mizat, as lagështirën, nga të gjitha këto. Po, ku lejon kutin të hapur, se ajo një litër, një kilogram se që është paketimi. Gatuhet a i byreku, të nesër me një gatim tjetër, kështu që me qënë se u përmënd kjo problematik, duke qënë se është dhe vape dhe të gjithë dujtimi të vëmëndshme të kujdeshme, në njërën se si i ruajmë dhe i paketojmë produktet tona, që tek fruta perimet, tek zajret, tek drithra, sidomos cilat nga vapa, pavërsi se kemi ato dollapët pastër edhe të ajrosur, sigurisht që nga nxehtësia e madhe, aq më tepër nëse kemi aty afër me kuzhinën apo me sobën edhe me lavamani, në temi të vëmëndshëm, qelë që është akoma dhe më i pastër, më estetik për t'i mbajtur produktet. Problemi fillon gjithmon nga vetja. Pa tjetu që dhe mua më ka ndodhur, dhe me produktet të tira më ka ndodhur, pa ndaj dhe unë e them,
Keni kujdes, gjithmonë lakshtirën, ose ku punoni që është soba që kryon lakshtirë. Këtu, si që pat, unë nuk kam shtuar absolutisht kripën, absolutisht kripë, piper, azja. Përse? Për tova, më doli nga mëndja? Ja. Tani, unë e kam në frigorifer, nga frigoriferit të nëzjerë spinaqin, dhe filloj dhe e marinoj. Përse? Spinaqi është i ujshëm, ka ujë, dhe do kaloj do të përtoj direkt të kungulli. Nësë unë do t'i shtoja kungulli direkt, do t'i shtoja dhe spinaqit, a do t'i që kungulli e mban shumë kripën? Dhe të themi, s'ka burë nëne që t'a lëshoj, ja kjo është. Kështi dhe pjesa e lëndët që t'i shtojmë në sipër? Shtoj piperin, dhe vajnë që e kam lënë të kulishtja, e marë direkt dhe e sjellë këtu. Jam dhe një shpërkatje me vaj. Ja, ku e kam këtu. Filoj me pjesën tjetër të kungullit. Pres në disqe, në fetza, në rondele, si të doni ju. Edhe pjesën tjetër. Që do t'i vjetë sipër? Që do t'i kaloj për sipër, nuk shtoj djath. E shikoni, nuk shtoj djath. Nuk shtoj asgjë. Ja ku e kemi këtu, dhe pjesën tjetër. Pra kunguj, kungulli e shilë është akoma dhe më i mirë. Kemi datët të bardhin, a i bardhi është i mirë për mbushje. Pra janë të ndarë, kjo është i mirë për salat. Është pak më jashtë për e. Ka një gjeshje, po, gjeshja është më tulli, pra është më i gjeshur. Filoj dhe i kaloj dhe të tjerat. E një këtu në mes. I heqë. Shtojmë tani bimët aromatike, të cilat i shkojnë shumë. Tani? Recetës, tani du t'i vendosër së... Shumë pak. S'ke gjë sipër. Shumë pak. Spinaqin. Kale të ndërtojmë këshu shtresa, një recetë të shpejtë. Nuk i duhet dhe shumë ko për t'u pjekur, spinaqi ka kaluar një proces në ngrirje. Kungulli e shilë dihet që duhet shumë pak minuta për t'u gatuar. Të madhe, edhe... Në piksja e qumështit, vezve dhe mjelit, po ashtu, aqë kosa të mundet të kryohet ajo cipa e kuqerem, aqë kosa t'a lëmë edhe në furt të cilën duhet t'a ndezim. Këtu. Unë e kam ndezur në mëndjen time. Se dim... Koper! Shtë danos! Koma, se dim se i vjeta vendosi në mëndjen të ndë tavën. Sikur t'ishtë një gjërat shumë e mëndje. Sikur fuqia jo në mëndje, s'ti lëviz të gjërat. Atyre, nëse ne manifestojmë atë shka kemi në mëndje, pa tjetër që ajo do vi. Unë e di që kam Andronikin, e harova, unë e di që do t'a vetë gjë. Jo gjërat materiale. Jo, jo. Direkt e përzijej. Shtoj. Pandaj thash, është një ushqimi shëndetshëm. Deri në një farë pike, a? Dhej në një farë pike. Si dhej në një farë pike? Dhej në pikën e fundit është shëndetë. E di pse? Jo, ja. Sepse kam vendosur djathin... I vendosur shumë djath. Po, mi se në shion që ka i me djath, kështu që... Andaj thash, dhej në një farë pike, dhej në këtë pjesën e parë është në regull. Por... Si mund të lidhun? Shtresat? Pa i shtuar djathin që më shtin pak mjele dhe vezës, si, ja, kështu, duke i kryuar një loj kremoziteti masës dhe pa dyshim, me djathin sipër, sepse edhe kryon atë shtresën si garnityr sipër dhe një cipë mbrojtëse. Tani, ju qunat e doni me djath më shumë, a me djath më pak? Po, po. Po, thanë të gjithën, ja. Shko, se dhe një dorë nuk i bën keqë. Shë bën gjithë se zdalion të këpër... Aqë sa mjeti pak djathë. Përsërisim recetën tonë, tavë me kunguj dhe spinaqë. E tavë e shishme, e shëndeshme pse jo, e lehtë për të përgatitur,
Kemi marë 5-6 kunguj i jeshil, presim skajet, i presim në disë që i shtrojmë në tavë, 500 gram spinaq, cilin mund të keni në ngrirje apo të freskët, përzjem në një tas 5 kokra vezë, kemi 200 gram djath pice, 100 ml qumësh, një lugë gjelle miel, kryp piper të zi, dhe pa dyshim dhe bimët aromatike të cilat mos i haroni asnjëherë në gatimet tuaja, koper, majdanoz, koper i shkon shumë me kungullin, kështu që theksojni dhe në qikë më shumë, i vendosni shtresat njëra pas tjetrës, djath mos haroni në fund fare dhe në furë të parangrohur për ta pjekur. Të dalim pas si një pizë, një tavë e shpejt për të gjithë familjen. Po e marrë dhe për vendosë në furë që të vazhdoj pjekjen. Se dima unë ngrome një herë furra, a vazhdo, vazhdo ngrohet. Dhe hapa në maksimum. Kështu që për vendosim dhe të presim të piqet që ta servimit kemi mësi ta shojim edhe rezultatin përfundimtar të recetës e tavës me kunguj. Tani, çfarë përgatisim tjetër? Kalojmë tek receta e dytë. Një polenta në furrë. Kur themi polenta është kaçamak me mbjell misri. Pra, edhe është një alternativë. Tradita. Një është si alternativë, por unë e them dhe për të rinjt, edhe për pak jo më të rinjt. Po. Që hyn pjesë në mosha ime, domethënë hyn tek, jo pak më e madhe, diku te 80 vjeçari hyn tek kaçamaku. Mosha ime e pranon dhe kaçamakun dhe polenden. Mosha e refas e çakamak. Me çakmak shpejt ndiz dhe ja ku jemi këtu. Çfarë më duhet? Më duhet 3 gota qumshti të tilla që edhe të ngrohet. Opa, opa. Ja. Në 3 gota të tilla një gotë e tillë mua më duhet me miell misri të verdh. Pra 3 me 1. E lë që të ngrohet. Ja heq kapaku dhe e vendos këtu. Kam ujin, sikur se do të shtoj edhe të marr dhe një gotë të thatë që e kam këtu. Pra, mjafton të dim këtë raportin të masës kaçamakut, që kemi pra një gotë me të njëjtën sasi, të njëjtën masë, do të me masni edhe qumshtin edhe ja, me këtë të miellin, po. E lë të më ngrohet paksa. Qumshti që shtuam? Normalisht vendos edhe pak gjalp. Marr gjalpin këtu, sikur se marr edhe... Dhe erzat që do t'japi shije. Ja, i shtojmë këtu më mirë dhe i kemi që të gjitha në rregull. Shtoj. Gjalpin. Bëj tretjen. Ndërthurja me mirë. Gjalp. Nivelin. Do të shtoj fillimisht që të shoh. E ollojmë pak me dhe kaq masën e ujit. Unë e kam qumësh lope. Është dhe i trash, kështu që qumësh lope është pak më i trash, do të olluar pak. Nga fshatari sot. Përse? Sepse e mirat mirat kaçamaku të që bëtet edhe me mazë. Me mazë e bën gjithmonë veriu. Maza është ajka, apo jo? Shqipëria e mesme, për kushtet klimaterike që ka pasur, e bën të vetë me gjalpë. A ti pyesim se kam dëshirë që të na telefonojnë, si e përgatit veri ju, jugu, Shqipëria e mesme, na tregoni dhe juve rreth këtyre recetave tradicionale, sa i përfshini ato në kuzhinën tuaj, numri në ekran dhe bujrum mirë se vini në Rezetjeli. Gatuajmë sot tavë me kunguj dhe me spinaq, kemi tani recetën e kaçamaku, një recetë vjetër tradicionale, do të lexojmë dhe produktet së bashku, për t'ju fiksuar mirë dhe përbërësit raportet me miellin edhe me qumshtin, për shembull kemi edhe 150 gram gjalp, ujë, 3 gota qumësh, 3 gota miell misri, 200 gram djath i grirë, kryp, piper i zi dhe piper i kuq. Pastaj tek erzat mund të operoni sipas edhe shijeve tuaja. Mjafton të jetë njerëz bazë dhe më pas ju të shtoni dhe erëzat e tjera. Pra edhe njerë, 100 gram gjalp, 2 gota ujë, 3 gota qumësht,
3 gota miell mistri, 200 gram djath I grirë, rip, piper I zi, piper I kuq. Keni masat për një kaçamak në furë, për një tavë pak më të madhe, ne gjithmonë gatuajmë në porcione pak më të vogla, për juve në ekran, në recetat tona, I keni për masat familjare. Duhet të razuar tani pa tjetër që të marja të trajtën konsistencën që... Ullë në zetsin. Dhe e punoj. A bëhet këshu dhe me djath kjo? I shtohet djath brënda? Apo? Jo, jo, ka që ma kërë është gjithë tjetër të shti. Okej. Se, sepse të ta kaloj në tepsi. Dhe jetë në tepsi, në furë për të pjeku, kështu që të ketë edhe një sasi ndyre brënda që ta mbaj të butë. Do kaloj në të bry herë pjekje, andaj edhe? Dy herë pjekje. Do të shtoj masën e kripës. Tani, gjithë sekreti dihet që është kjo përzirja mire-mire mjellit, qumshtit, ujit, gjalp, vajulliri, krip, piper të zi, këto janë produktet që kemi shtuar aty brënda. Nëse të duhet një ndihmë kështu trazimi, më thuaj. Ja, ja. Shtoj, nga si, pak. Si fryet ai nëse... Erza. Elo? Deri sa, kjo mas të shkëputet mirë nga tava. E heq telin, sepse nuk më bën punë, dhe marë... Marë mirë lugë. Lugën e drurit. Me lugën e drurit, më mirë, po. Ska problem. Derisa, shkëputja të bëhet e duhur, shiko, e ullë në zetsin, dhe për t'i dhëna të shkëlqimin e duhur, që ne shtojmë gjalpin, po tani nuk e duaj gjalpin, direkt kam një tavë, Një kikë bajë lugëm pak tani të lutëm, edhe prit një sekundë që mos ta kemë. Pra, brumi nuk qëndronë, shkëputet kolaj. Ja, kjo është shkëputja. Ja, të mbeti pak tjetër, po që... Ja, të presim një telefonat që nga kam bëritur në guzhinën tonë, për shëndetje, mirë se erdhët. Mi mëngjes. Të përshëndesim. Jemi shumë mirë. Shumë mirë jemi. Ja po gatuajmë këtu tek Rezia. Bravo, ju lufshin duart, ju ndjekin. Faleminderit. Çdo ditë, ato duart të arta të Albanës. Aman. Faleminderit, shumë faleminderit. Dimiki, të kam shumë xhans këto dyja. Faleminderit edhe unë të kam shumë xhans, na ke telefonuar kaq shumë përgjatë gjithë sezonit, kështu që jemi shumë mirë njohse. Edhe unë shumë mirënjohse ju që më keni hequr gjithë ato stresë që kam pasur. Shpresojmë, faleminderit shumë nëse kemi arritur deri aty. Faleminderit shumë, edhe ju lumshin duart që na bëni ato gjella, që kemi mësuar çdo lloj gjëje kemi mësuar nga Albana. Ja, faleminderit. Çfarë ke gatuar, nëna Nexhi? Sot kam gatuar një turliqë që bëri Albana javën e parë me patrixhane, me domate. A, doli shumë e mirë ajo. Shumë e shishme. Tamam verore. Ish verore, një gjellë verore. Ju bëftë mirë, ju bëftë mirë gjella. Ju përqafoj fort, jeni të përqafoj me ne, të përshëndesim. Ditë të mbarë dhe kujdes nga nxehtësia, mos dil. A, nga nxehtësia. Në gjithë se sot kanë filluar kanë rënë pak. Probleme dhe kondicioneri. A, na morin qafë dhe I kondicioner. Na morin qafë, zotin. Faleminderit shumë. Për telefonatën e disi jemi bërë neve këtu, po më duket po më ngjan me atë kur na dalin komshiet që na përshëndesin te dritarja. Po. Ashtu. Edhe këtu te Rezia, kalojmë komshiet, edhe na përshëndesin, mirëmëngjes, si kalove mirë. Gjëja më e mirë. Në momentin që u larguam dhe ikëm jashtë, nuk kishim mësuar që gjithkush të përshëndeste. Gjë që e hasa, nuk po flasim e hasëm, sepse shumë si puna ime patjetër që e kanë hasur. Edhe më duke diçka shumë e veçantë. Ne kemi këtë, ne edhe të takimi me njerëzit. Pa tjetër kemi dhe ne kemi dhe përqafimin. Puthjet. Dhe këtë gjë e gjeta sërish këtu. Pra, a ka më mirë, a ka më mirë ku në rezën tonë të përshëndesë si je. Po,
Edhe ato fjalët pozitive ne na japin energji shumë pozitive. Pra, jeni ju që jemi dhe ne këtu. Pa marr dashurinë tuaj, do ne japim një dashuri me shkëmbim. Po jemi më të afërt. Pra, ato rrezet e ngrohta shkëmbejnë mirësinë, përcjellin energjinë. Lumë ne që ju kemi juve, shkurt. E kemi këtë veçori, na e vënë në duke edhe të huajt kur vinë këtu, sa herë puthemi neve 1, 2, 3, 4, sa herë pyesim që kemi nga shpia, po mami, po mami, po mami, po mami, po mami, po halat. Nga dy herë ti pyesim të, mundësisht, edhe kur jemi takuar dhe jemi ullur në shtëpi, qohemi për sëri për të takuar misht, për sëri pyesim si jeni, si shkoni, si kaloni nga shpia, të gjithë mirë. Pale ato do litë, dhe kush është nga skrapari? I merë me radhë pastaj. I merë me radhë doli. Leti përshëndesim të gjitha ambisat, pa dalim krahinë e pare. Me që se ishe të dolit. A mund nga telefononi dhe nga tregoni se cilat janë format e dolive si pas zonave ku ju jetoni, nga tregoni për shumull në skrapar si fillon dolia. A, nuk e di. Jo, jo. Qëfar suhet? Si ngrijet një doli? Nuk e di. Se kam i desi përshëndesim. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët dhe nga dëgjoni nga telefoni, se nga dëgjoni më pastër. Mirë se nga erdhët këtu në Rezedjeli. Nga puna telefonon? Nga Kolonja. Nga Kolonja. Kënaqësi të dëgjojmë dhe të shihemi së bashku. Jam më thuaj, si i ngrini ju dollit ande nga Kolonja? Urdhërë? A ngrini dolli në dreka në Kolonjë? E vendos pa kërë furu. Ngrejmë, sigurisht që ngrejmë. Ja, më thuaj, si fillon, si njës një doli? Gëzuar. Gëzuar. Kaq, një gëzuar. Të nga trashegohen. Ose të lindin fëmijët, kur është puna. Po. Këto janë forma, ndërsa në vëndet të tjera, ka pa tjetër këto dollit më tipike që janë të rënda dhe që janë të forta dhe me mesaje dhe që e thrasin tjetrin, po do t'i mësojmë do shta nga zonjat të tjera, përshomu nga Skrapari, këte nga Elbasani, përshomu t'i marim të gjitha zonat me radhë. Zonjë, të lëmë të pjesën e dollis, juve sot qëfar po gatuani për drek? Ne sot gatuam mish me sup, me mish. Supë me mishë, kështu të holë, të lëngshme. Me të lëngshme, me zazavate. Me perime, bukur fort, ju bëftë mirë. Me perime. A ranë pak temperaturët sot? Kam qumë simpati për Albanën. Rofë, falemderit. Kam qumë simpati për Albanën. Në dëgjonë qik me vonesë, e kalonë dhe televizorin. E dëgjonë me vonesë, po, ashtu. Gatuan dhe është impulsive. Të falenderojmë shumë dhe të lutem na dëgjoje më mirë nga telefoni se do kuptoheshim drejt për drejt. Shumë falenderoj që na telefonove, të urojmë një ditë të bukur dhe vazhdoni të na ndiqni, të na telefononi, ne do të shkojmë për publicitetin tani, pastaj të kalojmë një pauzë, kaçamakun e vendosëm për të pjekur, kemi gjithashtu edhe tavën me kunguj me spinaq në furrë. Do të vazhdojmë me komunikimin tuaj, mendoni nga një dollisi i ngrini nga Skrapari, Elbasani, Jugu, Përmeti, Veriu e Merat, si kemi këto shprehit e dollive. Si i kemi moj, nga thujnë në një tjetër. Kam gjetë, më ke gjetë. Tanim më ke gjetë më ngushtë, së fëkëtojt asë gjë. Më ke gjetë më ngushtë, së fëkëtojt asë gjë. Po të paqa, po më paqë, po gëzuar, po të të rojnë në, po të rojnë babaj. Këthe... Ka dhe doli me kafe, kështu që se na i kujtuar në qunat, me kafe në turke, bëjmë dhe doli me ato rakinë shoqëruse. Rikëthemi pas publicitetit dhe ju presim të na telefononi. Mirë se erdhët, edhe njëherë në Rezedjeli, në pjesën e dytë, do të përgatisim një tjetër recetë, deri më tani kemi vendosur në furë dy tava, të parën me kungull, kungulleshka, spinaq, të dytën një kaçamak, tipike tradicionale, dhe në fakt kjo puna e dollive na erdhi kështu në mënyrë spontane, po zakonisht mund të nashkonte shumë mirë me ato fërgjetët e tua fantastike kërë i kemi gatuar, se bëhen ato dollit, po ku ka miqë, ku ka tryez, e me të njërë, po ashtu edhe me nga një kupë me vete, por nuk ka rëndësi se qëfar ke në tryez. Dollia është një ritual i këndshëm,
Janë me njërë zemre. Dolia ka njërë zemre, kjo është kryesorja. Janë pjesa më e bukur e një ceremonie, një gostie, si pas traditave tona, ceremonie familjare. Një sekundë të mbaje mund këtu, që të flasim e të flasim mirë. Këtu do bëjmë një gjithë me bishtaja, që të hedhën bishtaja, të su që mos më digjet vari. Që të skuqen pak, po. Pasaj sa të skuqen, bëjmë biset, patatja opcionale në qofë se ju e doni. Salca, një spesi kuq, sërrisht është opcional, të dyja këtë janë opcionale. Po. Dhe më pas erda, dafin, vere, bardh, asin gjithë tjetër, asin gjithë tjetër, mishin e grirë që e kam lëmë këtu të bëhet avash, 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 në kaq minuta ko që kemi ne, le të këthemi të dollia. Një, ne do t'i rikëthemi për sëri recetës për ta lezuar të përfunduar, dhe me qa produkte është të tjera, dhe opcionale dhe të detyrushme për ta përgatitur atë, por nëse ju jeni duke në ndjekur dhe ju kujtohen dollitë dhe kur i organizoni ato në ceremonit tuaja familjare, misore, shoqërore, mund të na tregoni këto eksperienca të bukura, se si zoti shtëpisë prit miq, se si u drejtohet ai. Dhe unë kam përzgjedhur disa urime të zotit të shtëpisë kur i vinë miqt, tipike, si pas traditës, ishin nga tradita e jugut, nga Tepelena madje, duke treguar këtë ritual të për të këndshëm dhe të veçantë, me një regulore të përpikt Albana, se duhet të respektohet miku ashtu si që ka hije. Për t'i dhenë edhe gjallëri muabetit, jo një drek e thatë, kur do lija si kur i përfshin të gjithë, kryon një loj entuziasmi. Ma është pia s'jel njerëzit të humor, fillon do lija, do lit nuk kanë të mbaruar, ju gumbahet për këtë gjë, beri ju mbahet në gjëmë për do litë, gjëma. Në gjëma. Kurse, moj po, edhe devoli. Po me po. A, devoli. Ne i pime dhe dyshe këshu me fund. Po i madhi dritëro, që ka shkur, jo, ndjes, ndjes, ndjes. Epopeja e balit komtar është e Musaj. Po, po, edhe tot, pije me fund, të kam rigja. E, shëndeti flamurit, si thosha ka, ja pra me doli bash ishte kjo këtu. Që në, duhet thënë që nuk është një proces kështu statik i ngurt, përkundrazi gjatë këtyre ceremonive të dollive, thuhen batuta, këndohen këngë, bëhen bromp, për shembull nisja e dollis në disa zona është bromp e mira. Bromp? Bromp, po. Të artësh apo jo? Që është kjo bromp? Bromp dhe ja për shembull, një bejte në këto raste. O bobo, arint që ngrin, gjafua me gjevita zbin, djema, largoni sinin, se do bëjmë batërdin. Mirë se erë dhe kemi i tjetër telefonat, shpresoj të kemi disa ide dollish si pas zonave që nga keni telefonuar nga jeni ju. Korca, korca, miki, të dëgjoj, të dëgjoj, të dëgjoj me vëmendje. Mirë se erë dhe, mirë se erë dhe. Si, një mira. Të pacim. Ja, mësoj pak, ne andej gëzuar temi më shumë, s'kemi këshu do liti pike. Po, i dëgjoj nga me vëmendje, unë jam nga Korça, po me origin jam nga Devollës. Dhe ne ngrem tre doli, e para është miqësia, e dyta është i zoti shtëpis, i treti është kushërinë, do me thënë, këto i kemi në përdasma. Dhe si fillon, për shumë, kur ngrijet dolia nga i zoti shtëpis, për miqë që i kanë ardhur? Nga miqësia, kemi miqësi të fort. Bëjan këto urime? Dashurinë. Po? Po, dashurinë. E dyta është për të zotin e shtëpis, zemër bardhë. Do me thënë, i kemi këto, pa ta fillojnë ato dolit e tjera. Po, me rrasë, i marri me rrasë. Qa janë të pranishëm në Tryezë? E kemi me tre në muslimanët. Tre. Se ndajnë dhe si pas feve do litë? Pa tjetër që... Me që e seksoj zonja në muslimanët, pra edhe se të ndryshme respektojnë edhe kanë rituale të tira do lishë. Të falenderojmë shumë shumë e dashur. Unë kërështin e kam nga... E kam nga... Qoj, kam ka urë dhe ne me tre, ata e dhe me njështë. Mirë, se deri në i farë kohë, nuk lejoheshin asë këto krushqit, ishin kështu si më të ngurte, më të ftohtë. Po, u liruan pak. Ashe vërtet. Edhe ne, i kesh me jetë. Ditë mbarë kesh. Krushqi, familje, farefis të gjithë. Tani, po ju lexoj rjedhën e një pritjeje apo të një gostie që realizoheshe në një familje shqiptare nga i zoti shtëpis Albana, për shëmbull. Kesh kuar mikë. Pa një familje, i zoti shpis qohet në këmbë dhe të thot, gëzuar o mikë që në erdhe, rofsh e qofsh, mirë se më erdhe dhe të pacha me nderë,
të të rojnë prindrit, vlezrit, e gjithë shke për zemër, të të rojnë djemët dhe në dasmën e tyre, të ardhsha. Filon dhe urimi një nga një për të gjithë pjesëmarrësit me rregull, si pas moshës dhe si pas peshës. Peshës trupore? Trupore. Ose peshës sociale. A, dakor, po, njështë po. E mirë, dakor, kjo është, jo, është me vënd, faktikisht. Po. I pari gjithmonë, i pari ngrendolin, i pari ban fjallën. Ashtu është. Si për gëzime dhe si për hidrime, gjithmonë, ajo pesha e familjës. Status e pesha e familjës, si aksen miku tani, se qojë në këmpë. Gëzuar o i zoti shtëpis, rofsh e qofsh me gjithë djeme vlazëri dhe në dasëm të të pamartuarve. Mos u plak shkur e ta pacha borç për nderet që më ke bërë dhe për këtë gosti. Ju falimderi dhe u apacha hua të gjithve. Uron të gjithë me radhë, të gjithë një zëri, thonë hajde shëndetë dhe gëzuar. I kemi të bukura traditat. Sepse gjithë se cili nga ato, nga i madhë, tek i voglin ndihet i veçantë. A ka gjë më të mirë? Absolutisht, kur të urojnë dhe të mundë, kjo merë një zëri, këshu një doli. Jemi bujarë, jemi të dashur, po, si popull, jemi shumë popull i ngrotë. Po, mikëpritja është një nga mirëtytet që ne kemi dhe që ne vlerësojnë kushdo që na viziton. Tani, në barua me dolit, për jatë majmë dhe një telefonat i këtemi recetës. Mirë se erdhe. Ja, se në skuqe i kam, të këshu nuk. Alo. Alo, përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje, me kë po flasë. Mirë se na erdhe. Ju kush jeni, unë jam Niki. Unë Niki, po unë sikur, po shikojnë televizor, Niki nuk po më përgjigjet në duke. Ja. Bash po flasim, po. Unë flasë nga Tirana, në origin jam nga Vlora. Po, të vlënjatët më si kanë, po sa keni doli dhe juve, po ju mbani për doli moj. Ne kemi, kur shtrojë tavolina, kemi një që është në kryet të trapezës të tavolinës, është doli bashi. Po. Edhe një i që do të ngrej dolin, një thotë, doli bashi mirë se djeta, ku më drejtonë. Edhe a i thotë të drejtoj të filani, të pstelani të zëmë. Po. Edhe kjo i thotë, selam të kanë gjetur, ti që më gjete mua, sa të gjete mira. Dhe do të ngrej këto shëndete, i pari të zëmë për tavolinën, për trapezën, e dyta për të zotin e shpis, e treta për fëmitë, për misinë, për tjera, me rap. Dhe në fund, fare, thotë, të dolitët për ngrej për qiftin, thotë. Të trashëgohet, kjetë në lumëtur, e gjithë të mirat. E në gëzime, jo është pa bepshën dishtë. A, sa bukur, po, është kjo në gjdo gësti? Në gjdo gësti, është me një që e drejton, dovinë. Pra si ka një regull të caktuar, nuk është se vjen kështu si pas rastësis. Vare që si e vendosë doli bashi, kupton? Doli bashi, dhe të fare... Me një doli, me dy, me tre, deri në shtatë. Deri në shtatë, dhe si shkona i mua beti. Një dhe vazhdona i pasaja, edhe ky e me tjetri, edhe i thotë doli bashi, ku më drejton? E filloj me rrava, ta që janë uru aty në tavolin, e këshu me rrava. Edhe i kalon gjithë darka e gjithë dreka të zëmë. Kënë të shumë. Dërita. Dëri sa të gjithë pas taj pime fund, jemi të qeflin si popu. Të falenderojmë shumë se mësuam ditë këtë rëmë. Ju rëmë shumë duart, në knashni, me këto gjyra që pregatisni, edhe pa që gjithmonë të mira gëzime në familje të tuaj. Falemderit, shumë falemderit dhe gëzuar. Ja, nuk kemi këshu për doli sot nga një gotës, nga ka bërë gati doli bashja jonë. Por, këto që i kam gati, mund të servirë, pa tjetër. Sigurisht. Pra, tek mishi grirë, e kam vendosur në ndyrë. E kam ka urdisur deri sa mishi grirë të kokrizohet. Në momentin që kokrizohet, unë shtoj qepën. E lë pak sa këtu të rehatohet me kripën dhe piperin. Kam ka urdisur bishtajat, opcionale është patatja, por për të trashur lëngun, mirë është. Do të shtoj edhe specat e kuqë. Sekond, të mblidhe.
Ti jap një kaurdisje të lehtë. Tani këto gjellë të mira, punë të mira, vashavashë, po, po, me kaurdisje të lehtë, të shpejtë. Që të bë, ai, që të kemi atë gotën e verës, po, apo të rakis, e duan këtë shije dhe është shija më e durë, për këtë besomëni. Direkt e shuaj me pak verë të bardhë dhe direkt me dafinën. Po. I largoj. E lë deri sa mirë mua të ma avulloj alkoli. Ja. I largoj. Jep mua të t'i largoj. Tasat të gjitha këtu. Dhe do të shtoj salcën, tani tek mishi, po. Salcën e kuqe duke e shtuar me pakës ujë. Deri këtu jemi në rregull. Shtoj. Edhe majdanozit kemi atë dhe koper. Pjesë majdanozit. I largojmë dhe shtresa po e bënë, në? Nuk po i trazon kështu si një gjellë... Pra nuk dua farë të trazoj, a e duam të shëqore me pak verë. Edhe patatet dhe specin sipër. Ja, të dhe ai zjarri i avasht, ja tu me zjarr të avasht. Mi jap mua. Ro, faleminderit. Dhe shiko. Na duhet dhe një përsëritje tani çfarë shtuam. Avasht, e gjitha ne do ta lëm kështu, do ta lëm të bëhet. Do t'i shtoj ujë derisa ta kem me paralel me gatesën. E kemi thënë që nuk mund të shtoj dhe të majdanoz kur unë e kam për në furë. Dhe në fur, e solëm edhe tavën nga furra me kunguj dhe me spinaq. Ile, të marë pak edhe shumë mirë të duhet. Për pak do t'i tregoj dhe kaçamak. Direkt, po, po, mundesh? Ta heqim dhe këtë? Po. Atër, shtoj pak. Pra, polentën apo kaçamakun e kishim në furrë. E, po, që mi, kujtë se është nxehtë, jam merë këtë tjetër. Tavën e vendosa në tryezën tjetër. Tani thamë që do ishte me dy lloj, dy pjekje. Dy pjekje, se është e nxehtë, ma bën xhixh. E krijuam këtë shtresën si një cip pak krokante dhe tani do ta presi Albana në kubik. Do të ftohet. Pra kërkon të ftohet, sepse është shumë nxehtë. Dhe kur është nxehtë dhe e pampiksur, normalisht unë do t'i jap thjesht vizimet. Dhe e kaloj në versionin e dytë. Pra nëse unë do kisha ko, si që është e tilë, e le të ftohtë dhe e presë në kubik apo në shirita si të doni ju. Me që unë nuk kam ko, bëj mënyrën tjetër për të dalë unë nga situata dhe juve erzat. Pra ty piper të kush, turmerik, piper të zi. Pra, i jap. Se nëse këto do t'i vendosnim me bollëk në fillim, do të nxiheshin dhe do t'na hidhëronin shijen. Jo, jo, djath pice? Pra, që të... Çfarë lloj djathit keni ju? Çfarë lloj djathit keni ju? Unë thjesht tani
Do ta vendos të gjithë, pa tjetër. Sigurisht që nuk i duhet e njëti minuta, shumë më pak minuta, sa të shkri vetë djathi dhe të na kryojë ja, ajo shtresa e dorë. Ja, vetëm shpërkatit të tilë pak, shumë pak me dorë, shumë pak, shumë pak. Në një tigan të vogël, të nxerët të vogël, qëfar të dëshironi ju, qëfar mund të keni ju, pra e kemi me dy versione. Hidhem direkt në versionin e dytë, sepse është e nxehtë, edhe nuk mund të punoj dot në aq nxehtësi, dhe që mos hale për gjysëm, pra nëse mund të bëja në dy variante, sot e para dhe nesër e dyta, por dua të japë vazhdimisht alternativat të ndryshme, i kaloj. Gjalpin me vaj. Bë një tretje. Një tretje dhe një djegje, po të thua shtë thojza. Derisa të marri të lëshoj aromën e vetë gjalpi. Edhe këtë të vjashtrojmë sipër, besoj, sipër të djathi. E kaloni shumë pak në furë, biles, e fikim furën, e lëmë shumë pak. Deri sa kjo masa e djathi të shkrihet, e lëni të ftohet dhe e prisi në kubik. Pra është e njëta gjë. Erzat janë shtuar, gjalpi tani në fund fare për t'i dhënë atë shijen e veçantë ne do t'a kemi. Dhe ndryshin nga të tjera, për e kemi lënë furën të largohet ajo nxehtësia e madhe që kishte, për ta vendosur në minutat përfundimtare. Me çfarë shkon? Me kos. Po. Kos, majonez, ginger, koper. Mund të shtoni kasravec. Kos, majonez, kasravec, lëng limoni. Po. Kos, majonez, ginger, pa hudhër fare, pa hudhër fare, dhe pa, dhe ginger i ndryshon, ginger i me i freskët, apo ginger i që është i freskët. I freskët dhe i freskët ka shumë, i thatë dhe i freskët. Pra nëse ne dështojmë pluhurin, nuk ishtem asë një gjithë tjetër. Kër ne e kemi, të njomë dhe e grim, ka jep një idhësi. Atë i si ne e mbysim pak sa fare me limon. Do t'i shtojmë kosë dhe shumë më pak majonezë. Majonezë është vetëm lithëse. Ose në të kundur të nëse ju doni, mund të merë një dreve së zjera, mund t'i kaloni në blender, mund t'i shtoni pak kosë dhe është një nga mënyrat më të mira për t'a serviru. Jo vetëm ka qamakun, por me këtë salë që në the edhe vakte kështu të tjera shoqëruse si salca. Pra, tava me kunguj, këtu. Me spinaq dhe me djath, qumë është edhe vez, do tjetë pa tjetër në YouTube-in ton, në kanalin ton në YouTube Reze Dielli, vazhdojnë të klikoni aty për të tjera receta që kemi gatuar, ja dhe kaçamaku, mësë është e nxehtë, vendosim aty, kaçamaku në cilën në solëm në këtë variantin me servirje dhe me dy pjekje, dhe gjela me mashurka, për të cilën do doja t'i ledzoja dhe një herë produkte, që se nuk ja ledzova recetën e plotë, për para se të ndahemi së bashku me guzhina. Ja, ta vendosë edhe unë këtu këtë. Po, vendosim se aq i duhet edhe gjellë verore është. Sepse janë gjitha të bëra, janë të shkuqura të gjitha. E vërtet. Pra, mashurka, ose bishtaja, ose barbunja, me mish të grirë, duke qënë se këto kanë këto tre emërtime. 1 kg bishtaja, 500 g mish i grirë, 2 qepë mesatare, 1 domate, 2 lukë gjalpë, 1 tufë majdanos, 1 gjethe dafine, kripë, piper i zi dhe speci kuqë pluhur. Të lumë shinduar, faleminderit që në ndoqët, shpresojmë që në ditët në vijim të kemi mundësi të komunikojmë dhe të vazhdojmë bisedën e dollive, nuk e di pse më blezetoj. Na tregoni dhe ju dollive. Imagjinat ngresh dhe dollivet. Kështu që pas pak do të takojmë sërish me Reze Dielli. Si unë i dashi në kopes që pri kopen. Do si dashi.
Rreziku që na ka nosur, sidomos tek të rinjt nga rrjeti social TikTok, është debatuar, diskutuar vazhdimisht në shumë shtete për mbylljen, po ashtu edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, përsa i takon dhunës, bullizmit, urrejtjes, problematikave që lindin pikërisht sidomos tek të rinjt nga përdorimi i TikTokut apo fiksimi me dhuratat që fitohen, çmimet e mëdha që fitohen dhe pasurimi që po bëhet njerëzve të rinjve pikërisht nga ky aplikacion. Çfarë duhet bërë, domos për të rinë, për adoleshentët? Ç'është ky fiksim i madh me këto dhuratat? Kemi edhe një listë të çmimeve që vijnë pikërisht nga këto lojrat live që zhvillohen. Unë nuk jam për hiç të vërtetë shumë e informuar, por majca kuptova ishin çmime maramëndse. Për të folur për këtë temë kam në studio Helena Alilaj dhe Bona Michael. Dy mikesha kaq të bukura se jeni bërë sot, nuk keni fare për këtë temën e rëndë që ka kapluar shoqërinë tonë, por që gjithsesi përmes mendimit tuaj le ta argumentojmë dhe të japim disa këshilla të vlefshme për prindrit kryesisht të adoleshentëve. Mirë se erdhët, kënaqësi që jemi bashkë. Para për të kundështuar, për pjesën e vizualizimit, është shumë rëndësishme pjesa vizuale, sidomos në TikTok, sepse ato ferma të cilat janë shumë të bukura, që kanë hire, kanë jeshije, transmetojnë fizikun e tyre në të gjitha format e mundshme dhe i shërbejnë rritjes performancës të tyre fizike, kanë shumë shumë ndjekës, se sa kemi ne të tjerët, pavarësisht gjithçka që bëjmë në përditshmërinë tonë, pavarësisht gjitha sukseseve. Madje ka shumë teste që shumë herë edhe me kolegët tonë themi hajde i bëjmë një herë këto testet, mini teste, që mund të hedhim një foto jashtë stilit, le të themi tonë, ose jashtë përditshmërisë tonë, komunikimit tonë në media apo në marrëdhënie me punën, me institucionin dhe shikojmë që kemi më shumë like. Dhe nga një herë është një mini test shumë i thjesht, pa arritur të testet e mëdha apo të provat e mëdha në publik ose në faqe masive për të kuptuar se njerëzit janë shumë të interesuar sipërfaqësisht. Dhe jemi shoqëri sipërfaqësore, domethënë tregu i komunikimit është shumë sipërfaqësor në ditët në të cilat ne jetojmë dhe normalisht janë edhe raporte shumë të thjeshta të komunikimit me institucione apo me individ të caktuar. Në momentin që ti je i paveshur mirë, që ndoshta nuk je edhe me firmat, se këto firmat ne në mënyrën më banale i ekspozojmë edhe në rrjetet sociale, sa ne dikur shikonim në rrjetet sociale edhe faturat të telefonave të blerë, dhurata, gjëra, domethënë të tilla, dhe kjo tregon deficiencat e jashtëzakonshme dhe sa fukaren kemi qenë ne. Se normalisht një njerëz i cili është rritur me një lloj mirëqenie nuk i bë përshtypje absolutisht evolimi ekonomik apo ndryshimi, domethënë me hap apo me stade i standardit ekonomik të familje. Kështu që pjesa vizuale bie poshtë komplet, sepse ne dimë që ata të cilët kanë network më të madh mediatik, edhe në media sociale, edhe në media sot fatkeqësisht, është shumë e rëndësishme ajo çfarë fizikisht transmetojnë, sepse ne ose kemi parë gjithë jetën njerëz jo të bukur dhe të dukur bukur, ose ne jemi bërë kaq falsitiv sa ne nuk na intereson as pak e brendshmja, përmbajtja, po na intereson vetëm forma dhe më duket sikur në të gjitha llojet e raporteve ne po i shërbejmë formës, domethënë që të pjesa e stilistëve që nuk ka që të pjesa ne kemi menduar dikur se vetëm organizimi i miseve përmbahej le të themi forma. Ishte shumë e rëndësishme forma, dukja. Kurse tani duket sikur në pothuaj se gjitha raportet, në pothuaj se gjitha marrëdhëniet, kjo pjesa vizuale, kjo pjesa e dukjes, shet në të gjitha raportet, jo vetëm në media sociale apo në TikTok. Shet, po them edhe në të gjëra të tjera të cilat duken parëndësishme. Po për të rikthyer tash tek ky aplikacion. Sa në rrezikshmëri e shef adoleshentin e sotëm? Sepse aty kam dëgjuar që janë këto lojrat live, fitohet shumë ta. Në radhë të parë, thjesht fakti që TikToku ka marrë një fokus shumë, është një ndër aplikacionet numri një, bile se ka të kaluar dhe Instagramin edhe Google gjithashtu, dhe po të shikojmë të gjithë ndjekësit që ndjekin TikTokun, janë shumica mosha Gen Z, pra fëmijët, adoleshentët të rinjtë e sotshëm, që janë totalisht, patjetër që ka dhe moshë të madhe, por shumica. Por unë dua të ndaj alarmin që po ndodh me TikTok-un sot, dhe në fakt, unë jam shumë shqetësuar. Arsyeja është përmbajtja, jo vetëm forma, jo vetëm pamja jashme, por është mesazhe që transmetohen nëpër TikTok. Dhe mua më vjen shumë keq që e them, por ne sot kemi ata njerëz që ne i quajmë këta TikTokers të famshëm, që për arsye të shortcutit që ata duan të bën një punë, se duan të marrin 1000 dollar në fund të ditës,
shpërndajnë mesazhe si përfaqësore, mesazhe denigruese për fëmijët, për adoleshentët, për të rinjt. Dhe unë, mua më vjen keq, po unë di normalisht që edhe publiku që na dëgjon e di se për kë po flas, ka disa persona këtu në Shqipëri që ju është mbyllur TikToku, por gjitha ata vazhdojnë përsëri të hapin profile të tjera dhe për shkak sepse duan një pag në fund të ditës, çfarë bëjnë? Mesazhet e tyre janë mesazhe të tipit pornografik, të tipit seksual, të tipit denigrues, bullizues, që ulin figurën njerëzore, figurën dinjitetin, vlerën, dhe mua më vjen shumë keq që kjo gjë po vazhdon. Pse neve sot, shpeshherë ne themi që, okej, ndodhin këto gjëra, por çfarë duhet të bëjmë ne? Ne, atë, nëse duam të heqim këta njerëz që japin këto mesazhe kaq të ulta, ne duhet ta mbushim atëra aktivitetin, pra duhet ta mbushim aktivitetin e fëmijëve, adoleshentëve me gjëra të shëndetshme, por si mund ta bëjmë ne këtë gjë? Kjo gjë bëhet duke, pra, u dhënë mundësi mesazheve pozitive të rritjes personale, pra, fëmijët duhet të ekspozohen. Është familja, prindrit duhet të ekspozohen me gjërat e mira, duhet të ekspozohen për të thënë atyre se sa vlerë kanë ata, sa dhunti kanë ata, dhe se si mund të zhvillojnë këto dhunti, se si mund të zhvillojnë karakterin, personalitetin e tyre. Por si mund të zhvillohet karakteri dhe personaliteti, kur tërë kohën, ne sot, adoleshentët qëndrojnë 10 orë në ditë. Dhe nëse ne do logarisim oraret, qikojmë video seriosisht, bosh, me një që ka një content, shumë jo vetëm të ullët vulgare, po kanë dhunë, sepse kemi parë shumë raste si dhuna e adoleshentit djalit e të riut pra nga Gramshi, por gjithashtu se the që parë që më shumë të rinë, po kede të moshuar, si rast i gjyshes me Nipin, që ishte një mesaj shumë i ullët. Shumë i ullët, shumë i ullët. Ndoshta nuk kemi përdorues të regull të TikTok-ut, unë personalisht se kam, nuk e kam TikTok-un të instaluar, por ajo që farë shqetësuse, me të ndrejtë, Niki, është një loj përplasje shumë e madhe që ne na jepet si shoqëri. Nëse kemi një loj vetëdijësimi, një moment që të reflektojmë mbi gjithë situatat që ndodhin në TikTok, ajo që farë tregohet aty ka të bëj me mungesën e integritetit që kanë njerëzit që janë aty, dhe se sa bosh janë, dhe se sa të lirë janë. Dhe më thënë, ne kemi një shprehje që shumë herë përdorim me njerëzit ose në komunikim, ke shit pa mpeshu. Në kuptimin kur ke dash dikë me zhvlerësu, kurse këtu nuk ke ça vën peshore. Do të thonë këtu nuk ke ça vën. Asnjë individ i cili ose një pjesë dërmuese të këtyre individëve që japin, le të themi, performanca të tyre janë neverice dhe ajo çfarë më shqetëson mua personalisht është që okay, këta individ janë kaq bosh dhe nuk japin as mesazhe, tregojnë jashtëzakonisht shumë për formimin e tyre, do të thonë ignorancë plot. Për familjen e tyre, të cilët normalisht janë të shkërmoqur dhe nuk kanë asnjë tipar të organizimit ose të mesazheve ose të dinjitetit që mund të ketë një familje, se nuk japin asnjë lloj shembulli. Ne kemi parë dhe emisione të rëndësishme në të cilët nuk është folur asnjëherë për familjen, nuk është folur asnjëherë për mbledhjet familjare, nuk është folur asnjëherë për prindërimin, për gjyshërit, nuk është folur asnjëherë për sakrificat e jashtëzakonshme, por thjesht kemi bërë viktimizimin masiv. Dhe çfarë ndodh? Ne duket se jemi të kemi një lloj keqardhje për viktimat. Ne nuk kemi, ose kam betur nga diktatura kjo, ose vet jemi të ndërtuar të tillë, se mua më bën shumë përshtypje dhe në raportet intime, edhe në raportet e ngushta, thotë e fala për mëshirë, më erdhi keq, për dëmshuri. Dashuria nuk është dëmshuri, padia nuk është dëmshuri, ignoranca nuk është dëmshuri. Sa i që është problemi më i madh jonë edhe i medias, se ne jemi prodhim i medias, jemi bashkëpunëtor të medias, puna ime para që në media, është sepse ne i mbështesim. Çfarë ndodh? Bëhet ajo virale për një budalalik të sajnë, për një gjë, dhe neve vërshojmë të gjithë pas saj. Vërshojmë, e komentojmë, bëhet faktor, pra ne e faktorizojmë. Më që të themi atje, Nikit lutem, nuk do flasim për këtë individ, nuk dua të flasim. Ne në të vërtet ne flasim nga shqetësimi, sepse
pasiguria nuk lidhet me ne për ta, le të themi, për ta situr atë gjë dhe për ta kuptuar është e mirë ajo. Problemi është te mungesa e autokontrollit që kemi ne në raport me fëmijën. Ai është më tepër nuk e kemi dot ne kontrollin. Pjesë objekt, bëjnë objekt sepse ne kemi video të fëmijëve, reale të fëmijëve nga prindrit e tyre apo nga gjyshërit e tyre. Dhe diçka tjetër dhe këtë po e them edhe për prindrit që na dëgjojnë sot, që nuk ka të bëjë vetëm për mbajtja që fëmijët dëgjojnë, pra dëgjojnë një TikToker të famshëm, edhe janë shumë kurioz, nuk është vetëm ajo, por në momentin kur ata komentojnë diçka, ka dhe predator, ata që ne i quajmë njerëz që janë të rritur, që thjesht me një koment të një fëmijë ose një adoleshenti që bën një koment, fillojnë dhe ndjekin, dhe këta njerëz pastaj do jenë predator të këtyre fëmijëve dhe adoleshentëve në të ardhmen. Pra e kuptoni rezikun që ndodh në TikTok, që pra, ne i kemi fëmijët dhe adoleshentët të ekspozuar ndaj predatorëve, ndaj atyre personave që janë duke kërkuar kënaqësi personale të momentit tek fëmijët dhe adoleshentët. Kështu që e kam këtë mesazh, unë në fakt e kam totalisht me prindrit. Vet, prindrit vetë duhet t'ia heqin TikTokun fëmijës nga telefoni, gjë hapi part. Jo vetëm t'ia heqin, jo dhe prindrit ka një lloj nështrime, shikoj çfarë ndodh në thelb, se ne duhet flasim shumë praktikisht. Ajo çfarë është shqetësuese në shoqërinë shqiptare është normalizimi i pothuajse i shumë modeleve. Siç kemi normalizuar shumë marrëdhënie të tjera, se ne dikur, domethënë, divorcin e kishim vështirë dhe tani themi jo, po të divorcohemi. Ne harrojmë që kemi edhe fëmijë. Tani kemi normalizuar, edhe një partnerë kështu diku atje, diku këtu etj etj. Kemi normalizuar në shumë raste imoralitetin, kemi normalizuar mashtrimin, kemi normalizuar korrupsionin, që ti do të jesh diku dhe normalisht do bësh bose, do bësh i pasur. Pra ne si shoqëri jemi një shoqëri që duket sikur jemi vërtet kazan, ne pranojmë çdo gjë që na hidhet sipër, ne e normalizojmë dhe e bëjmë të vetës tonë, duket sikur është e jona. Ajo çfarë është shqetësuese për sa i përket varësisë dhe lidhjes së pakuptim që mua personalisht më duket të raportit të rinjve me prindrit. Pra i bindin dhe prindrit e tyre. Që të gjithë këtë gjë për letë. Të gjithë këtë po e bëjnë. Sepse është forma për para. Ma di bëjnë dhe presion dhe trusni. Po mi më në regullë, sepse unë nuk kam formë tjetër. Për arsye sepse ju nuk më keni lënë pasuri, ose ju nuk më keni dhënë mundësi. Ashtu si që kanë ndodhë, edhe në shumë raste që fëmijët kanë dështuar, kanë bërë bashkëfajtorë në dështimin e tyre, apo në vreset e tyre, prindërit, ose pa mundësin ekonomike në familje. Dhe shumë shqetësuese kjo gjë, sepse kontrolli mbi fëmijët, tani nuk është mos se në para disa vitesh të paktën deri në moshën 17, 18, 20 vjeç, po themi, kishte një lloj marrëdhënie, një lloj kontrolli, të kujdesshëm ose jo të prindërve mbi fëmijët. Tani fëmijët shkëputen që në moshën 13, 14 vjeç, kanë telefonin e tyre, kanë rrjetet e tyre. Jo, po duan kanë jetën time. Duan pavarësinë. Domethënë, ç'është kjo kam jetën time? Jetën tënde të kujt? Në raport me kë? Sepse adoleshenca fillon pak më herë. Jeton aty në familje dhe je konsumator, konsumatori më i madh. Dhe madje e gjithë gjëja investohet për ty, për fëmijën, dhe ti ke jetën tënde, jetën tënde si, sepse edhe evropianët e kanë 18 vjeç edhe në tyre, dhe prindit u alën kursimet e tyre, pa ata punojnë, investohen. Edhe po çikosh unë, në fakt, e di sa e magjishme është neuroshkenca, në fakt, se po çikojmë se çfarë ndodh në trurin, e fëmijëve, të adoleshentëve, po edhe ne të rriturve, se çfarë ndodh kur ne shikojmë diçka që ne na duket adrenalin për momentin, e di çfarë ndodh me trurin, çlirohet një lloj hormoni i caktuar, që është një hormon i kënaqësisë së momentit, dhe në momentin që ne shikojmë diçka në TikTok që na duket ne adrenalin totale, në atë moment çdo gjë tjetër, çdo dëshirë tjetër ne nuk e kemi më parasysh. As pjesa e të folurit me prindrin, ose të lexuarit një libër, ose të folurit me një shok, me një shoqe, ose të bërurit një aktivitet sportiv. Të gjitha këto fshihen në tru, sepse ti i fokusuar në aq orë shëndrimi. Nuk e ke më në trurin tënd dhe mendo pak se çfarë i bën kjo fëmijës nga ana akademike, nga ana personale, nga ana shoqërore, sociale. Emocionale, sepse që ka dhunë urrejtje, banalitet, gjithçka. Jo, e di çfarë është problem, në fakt se po kujtohesh tani. Ka shumë individ të cilët janë pjesë e media sociale dhe kryesisht e TikTokut do japin këto video të motivuese, që shumë herë, por edhe kjo është një lloj testi. Unë jam natyrë fakt testuese si. Dhe dalin si shumë të mençur. Dhe në fakt ata do të thonë dikujt i duken të mençur dhe njerëzit pa mençur këta ju duken të mençur, sepse një njerëz që është shkollu, është formuar normalisht, që ka lexuar filozofi, që ka lexuar letërsi, e kupton që ato nuk bëjnë asgjë, vetëm janë copy paste.
sepse ti ke shku në shkollë, po vetëm ke shku në shkollë, nuk ke mbritë shkolla, të arsimi dhe të dia. Do të thonë thjesht ke konsumuar ushqimin, kafën dhe lekët e prindërve dhe ke shkuar dhe diplomuar. Pra i diplomuar dhe i shkolluar nuk kanë njëjtë gjë. Zëmos në ditën e sotme. Dhe kështu që në ditët në cilët ne jetojmë dhe këta dalin dhe shfaqen dhe shesin ndjekës pafund dhe thotë është vajzë mençur, ai është burr i mençur, po jo, mo ti je i paditur, nuk është e mençur ajo. Ti je i palexuar. Pra nuk e masin këtë gjë në raport me veten e tyre, që nuk marrin një libër dhe sot plazhit i ke s'ke një individ që lexon një libër. Nëse lexojnë këta librat, okej, okay, limonat të thjesht, në rregull, se ti do qetësor dhe relaksosh. Po ti shikosh shpesh dikë të gjithë në telefon. Po ti je pafund. Po patjetër, ke, po se ti ke edhe mundsinë, sepse këtu librat janë edhe këtu në telefon, po të duash. Varet se ti je shfrytëzon ti telefonin. Ti ke mundsinë në telefon, siç bëjmë dhe punët në telefon, ne firmosim tani në telefoni. Pra janë gjitha forma që janë lehtësu. Por do të thonë, ky është një lloj testi jashtëzakonshëm që i bëhet shoqërisë. Ne kuptojmë se sa ignorant jemi, sa të paorganizuar jemi, sa të paditur jemi. Dhe nuk kemi një profil në të cilën ka, le të themi, podcast mendimi, më shkencor. Podcast mendimi, po. Mendimi, mungon mendimi. Nëse ti do mungon mendimi, nuk ka. Sepse nuk ka budallaj mendim. I mençur ka mendim. Budallaj nuk ka mendim. Mendimi është shumatore e njohjes, e dijes, e jetesës, e eksperiencës, e reflektimit, e emocionit, e gjithçka. Është një shumatore e madhe në të cilën ti del në një konkluzion X që mund t'i përkojë një grup X ose mund të përkojë edhe masivisht. Që ti nuk e ke. Dhe kur bënim teoritë e mendimit, thoj pse bëhet teoria e mendimit dhe ç'është kjo teoritë e mendimit, që janë këto teoritë e filozofisë shumë herë dhe studentët e ditës së sotme, por çfarë të bëjmë? Ne bëjmë teoritë e TikTokut, absolutisht nuk po e kuptojmë. Përqasin një formë tjetër të menduarit të gjërave në jetën e përditshme, duken si shablon dhe teorira, por në prakticitet ndihmojnë shumë në komunikim me njerëzit. Por është edhe komunikimi krenarist tani niki, se ato ndihen shumë krenar dhe janë më influencues, sot un kam influencë. Influencer. Mm-hmm. Influencer i kujt? I budallallikut. Pra ti influencon me budallallikun tënd. Dhe pastaj fillon dhe njeriu dhe nuk di çfarë të thotë tjetër, çfarë të bëhesh ti kur të rritesh. Dhe është një algoritëm i tillë që po hyre nuk shkëputesh dot më. Kjo është domosdoshmë. Po, sepse është një lloj adrenaline, adrenalina që të pengë dhe. Mba, po i rritun nuk mund ta menaxhoj, po një adoleshent dhe një fëmijë më të vogël, sesa mosha e adoleshencës. Po gjithsesi ti je konsumator, pavarësisht se ti je menaxhon situatën, po ti je konsumator dhe ti e bën share. Dhe ato videot, pra ti e kupton që fatmirësisht nuk je si ai ose si ajo. Dhe su zotë të thamë ndendit, po ti e ndjek dhe ti e konsumator, ti e pleka ti. Do të kash, kash e ushtë thjeshtë. Dhe për leke do t'i tregoj pas taj qëmime, si shkoj. Dua të themi një gjë që të gjithë që po na dëgjojnë e din të shprejnë e famshme, qëfar të mbjellësh, atë do korësh. Pra nëse ne do mbjellim mesaje të dëmshme si përfajsore, a i fmi, kur të rritet, do jetë si ajo pema, që në qovë se ne do t'a kemi ujitur mirë, do të jemi kudesur për fmien, në pjesën emocionale, fizike, shoqërore, do rritet si një pem me shumë fruta. Nëse ne do korim, pra një pem që nuk do kemi fare kudes, dhe këtu e kam për prindrit, nëse ne do kemi mendjen tek gjërat e tjera që normalisht unë e mirë kuptoj që sot kemi një stres shumë të madh, prindrit sidomos në prindrit punojnë, prindrit nuk kanë mundësi ku t'i lënë fëmijët, sidomos tani në verë ku janë fëmijët, por nuk kanë mundësi që të kujdesen për fëmijët e tyre. Atëherë fëmia në të ardhmen do të jetë një pemë pa fruta, do të jetë bosh. Ke edhe prindër të shkujdesur. Prandaj kemi kujdes. Ke edhe prindër të shkujdesur, sepse ne shikojmë në momentin që dalim në një kafe në darkë, domethënë se ti shikon që adoleshentët janë nëpër tavolinë afër teje. Tani në këto momente ku janë prindërit? Se nuk janë gjithë roje natë dhe nuk punojnë gjithë në mjeksi. Po. Që të mos jenë në shtëpi. Tani mami im një fëmijë dhe një vajzë e pavarur, po thoj se përgjithmonë dhe ajo më merr në darkë dhe më thotë, "Çuno ku je?" Po. Shko në shtëpi. Hëngre gjë, të pëthënë është, ky është interesi i moderuar, se së më të ku je, se duke si formë presioni, me këje, që abënë, se së është bërë kjo bisetë në raport ti me mami, po, ta thot në një formë, pra, nëse ti s'do ti të shkosh shpi, ose ti do t'i thush, po, jam shpi dhe të hapësh kamerën, dërsa aty leshetë të sot i ke komplet të pavarë dhe komplet të, le themi, të shpërqendruar në të gjitha llojet e raporteve disiplinore të vetes. Qartë. Shiko, për t'ju treguar disa shifra për ta mbyllur, se dhe ikën dhe fluturojnë edhe këto minutat tona, për shembull, nëse ke 30 milion ndjekës, 30 milion, po, mund të fitosh 18.000 deri në 30.000 dollar për postim,
Dhe pasi një person ka rritur 1000 ndjekës, TikTok-u t'ju lejon të pranoni dhurata nga fansat tuaja gjatë videove live. Tani kostot e dhuratave, sipas faqes që nëse përmendni disa individ këtu që dhe ju mbyllë dhe vazhdojnë të hapin profile. Avion, 6000 dollar. Vërtet, bilezë e thon, ë? Kështu kur janë live thon avion, avion. Avion, se janë kostot e ti. Unë s'kisha kuptuar çfarë ishin këto emoji të këto figura që dilin. Ke zemrat 200, syzet 200. Atlete, 300, varse 400 dolar të gjitha këto. Balona me zemra, 700. Kojna janë këto mo? Kojna, më thëmë. Po ku di unë se nuk kam të këto. Pas taj këto si përkthejen në lek. Këthejen në diamonds, në diamante, dhe këto diamante pasaj qënë në PayPal, i qënë në kalkulim në PayPal, dhe PayPal pasaj të paguan të lek. Jo, këto qënë kërkanë këshu variante të TikTok. Në komunikimin social... Puno gjiditon, Elena, puno gjiditon. Në komunikimin social të këthej në dëshpërim, sepse ti nuk ti thua qëfar u bëra, e kupton, dhe qëfar duhet bërë. Bojmë, qëfar duhet bojmë të rinjë? Të mbyllim, faleminderit shumë. Pra ndaj është keqardhi që të punosh gjithë të investosh dhe vetja të studiosh dhe dikush tjetër fiton kaq kollaj me këto coinsat edhe këthimi në dolar. Faleminderit shumë për bisedën. Dhe verë të mbarë, verë të bukur, se ne jemi dhe drejtë përfundimit të sezonit, pas publicitetit kemi bisedën me nutricionistin Altin Joka. Mirë se erdhët në Rezidhjeli, ja ku takojmë sërish së bashku, jam në studio me Knesin më të madhe, me Altin Jokën, mirë se erdhë, Altin Knesi që të kam sot në studio për të folur për dy tematika në fakt që lidhen dhe ndërlidhen mirë me njëra tjetërën. Kur bëhet fjalë për një postim që ju keni patur ditë më parë në Facebook-un tuaj dhe flisnit për një kript të veçantë, për cilën nuk kemi shumë informacione, sepse ndoshta dhe nuk e gjejmë në tregun tonë, por ajo ishte aq shumë e shëndetshme sa mund të na ndihmonte në gjendje të caktuara shëndetësore. Bëhet fjalë për kripën jeshile, si një nga alternativat më të mira se sa kriprat e tjera. Le të ta zbërthejmë pak se çfarë është kripa jeshile. Faktikisht salikornia që quhet. Paragu i detit që unë mendoj që e vlerësoj, sepse ajo faktikisht një si një asparag, kur putët ose asparag, por quhet gjithashtu edhe fasulja e detit. Kjo është një bim halofite, e cila është një bim faktikisht, që rritet në bregdet dhe gjatë zonave ujore, sepse lëndë e parë që funizohet kjo janë kriprat dhe mineralit që merë nga deti. Pra nga ato funizohet dhe nga kjo mbijeton. Në shumë guzhina në botë, po përdorën nga shefa edhe është përdorën dhe më parë, si një garnitur shoqëruse, sepse ajo ka edhe një nivel të mirë kripe, po ka dhe shijen umami. Pra ka një shijet të veçantë, ku kombinohet me disa nga produktet, sidomos kur e trajton mirë. Kështu që kjo është njohur më parë në gatim, por në aspektin e kripës, për të dalë si krip që ne mund të marim, mund të marim edhe si qështë, sepse ato fute në disa vasketa ujore, deti, pra në disa me vakum që shiten, trektohen në botë, ose dehidratohet në dihel, thahet dhe pastaj bluhet dhe përdoret si spirulina. Dhe faktikisht kur përdoret ka shijen e spirulinës, pak a shumë, jo shumë, sepse unë e kam provuar ndoshta 2 vjet sa për para, dhe ka shijen pak të spirulinës, po ka dhe shijen e aromës detit dhe shijen e kripës, sepse ka nivel të lartë të natriumit. Pra me të nuk bëjmë njërë dy pumë, edhe të kriposim gatimet, po dhe të marim vlerat që ka. Po, përse? Ajo ka 8% në përbërjen e vetë, ka 8% natrium. Ka 20% element të mineraleve dhe 30% ka fibra. Pra ka nivel të lartë fibrash. Kjo krip faktikisht, po e themi si krip, po është bim, po kur dehidratohet e këtë si krip, apo dhe si produkt që në mund të shoqërojmë, kjo ka nivellet vitaminës B3, kjo ka kalqiu me shumicë, kjo ka jod me shumicë, kjo ka kaliu me shumicë, ka elemente të magnezit me shumicë, ka elemente vitaminës A, të vitaminës C, që i ka vërtet në sasit konsiderushme. Në krahasim me kriprat e tjera, kjo ka nivele shumë të larta të këtyre mineraleve që ne thamë, që i duen trupit tonë, pra jodi, që thamë kalciumi, kaliumi, nuk qënden do të kullaj të balansuara ka që mirë, dhe kaliumi, edhe kalciumi dhe natriumi, sepse përjashtoj njëra tjetërën dhe diku do jetë më shumë dhe më pak. Kjo i ka faktikisht natriumi në këtë loj bime, ose në këtë loj kripe jeshile që mund të themi, është shumë herë me larë se sa kripa e zakonçme, në sasi, por ka një gjë, është shumë herë me shëndetshme
për një arsye të caktuar, sepse janë minerale të cilat e suportojnë nivelin e natriumit, pra është ai balancimi i elektrolit midis kalcium, natrium, kalium, të cilat funksionojnë në trupin tonë në aspektin fiziologjik dhe bëjnë që të bëhet një raportim shumë i mirë për të marrë këtë natrium. Pra nuk është problemi i marrjes së kripës në sasi, sepse dhe organizata botërore e shëndetësisë ka thënë 5 gram krip në ditë. Ne flasim për kripën e bardhë, 5 gram, e cila nuk është aq e shëndetshme, për mua nuk duhet përdorur, por supozojmë se ka nivele jodi të shtuar, është shumë elemente dhe negative, është dhe zhvendosur, është shumë e zhveshur nga aspekti mineraleve. Por kjo krip po të konsumohet edhe 8 gram, edhe 10 gram, edhe 12 gram është e shëndetshme. Madje mund të kurojë edhe presionin e gjakut, ose më saktë njerëzit që kanë pra, nivel të lartë. Domethënë, imagjinoni sa paradoks është që të kurojmë ose të trajtojmë gjendje shëndetësore por mes kripës, kur ne themi që jo se kurojmë, por e mbajmë në kontroll më të mirë dhe nuk na arritet edhe po të marrim sasinë dy fishin në krahasim me një krip të bardhë ose një krip të zezë. Bëhet fjalë për këtë kripën jeshile që po themi, për këtë gjendje shëndetësore, të cilën nuk e dimë nëse ndodhet apo jo. Asparagun e detit. Asparagun. Unë kam konsumuar si ushqim faktikisht, jo si krip. Kështu në gjendje në këto filiza të siç është identik as asparagu, pak me hosi ato asparagët e vegjël. Po ta shikoni, unë nuk e di nëse është, ajo si asparagu, jo nëse do gjendet për shkakun mund ta gjej dikush në internet, ajo është identik si një asparag. Dhe ato mblidhen dhe gatuhet. Kanë tash një shije shumë të veçantë, jashtëzakonisht të veçantë në kombinimin e ushqimit dhe shpërdorur. Por mos harojmë, ka dhe një nivel shumë të lartë të klorofilit. Niveli klorofilit, që është gjaku i bindve, është shumë i rëndësishëm në proceset tona jetike në trupin tonë. Për të na rritur nivelin e oksigjenimit mushkëri, që kemi nivele shumë të ulta të oksigjenimit, për problemet e detoksifikimit, që është nga më të mira të mëlçisë, të zorës, por dhe të influencimit deri tek pankreasion për prodhimin enzimatik apo prodhimin e glukozës më të lehtësuar procesin e tij. Pra u njohëm me një krip të veçantë që nuk e kishim dëgjuar gjithmonë. Duhet ta marrin njerëzit në internet funksionon në formën e kripës. Në këtë domthon është dehidratuar, është thërmuar, është bluar dhe mund të përdoret në formën e kripës duke u gëshetuar me erza. Pra mund të përdoret patjetër sepse është shumë e shëndetshme. Në salca në erza të ndryshme. Tani ju thatë për shembull që mund të konsumohet duke qenë se ngjande me si plur, si spirulina mund të konsumohet edhe si spirulina pra në një gotë me ujë. Tani të qëndrojmë te gota e ujit dhe të japim disa variante se si mund ta rimineralizojmë ujin e përditshëm që konsumojmë, duke qenë se tani konsumohet edhe në masë më të madhe uji. Lexova tek Facebooku juar ku thatë që shtoni pak krip në gotën e ujit që konsumoni dhe do të kuptoni se çfarë vlerash do të merrni prej kësaj gote. Se. Tani kjo është një truk të cilën unë kam rekomanduar edhe kohë më parë, jo tani, unë kam thënë shumë nuk më e mend tani, por e kam rekomanduar disa herë që duhet të përdorë pak kripa në ujë që ne konsumojmë. Pse? E para uri, po të ishte në gjendjen e vet natyrale, nuk do kishte shumë nevojë për mineralizim. Sepse ka një balancim të jashtëzakonshëm të gjithë mineraleve që ne mund të marrim nga uji. Është një balancim që nuk përjashton njëra tjetrën. Një balancim perfekt. Shumë produkte dhe perime kur unë i kam marrë për shumë në detaje, për shumë për një produkt të caktuar, supozojmë për hudhrën, unë kam lexuar më shumë se sa 120-130 faqe. Dhe ku kam parë analizimin e hudhrës në detaje, të të procedurën e saj, se çfarë ka dhe si ka të balancuar sa i duhen trupit tonë, po të shikosh të gjitha elementet që ka hudhra, janë pothuajse apër perfektes, por uji ka në mënyrën më perfekte të mundshme. Problemi është që uji ka filluar të industrializohet. Pra kalohet në industri, në përpunim dhe në pastrim, në filtrim. Dhe duke pastruar dhe duke filtruar, ai do humbi mineralizimin. Duke humbur mineralizimin, kompanit nuk kanë ndonjë interes të shtojë minerale shtesë, sepse rritet kosto a ujit, por dhe po t'i shtojnë ato do jenë në mënyrën e formës së suplementeve të lëngëzuara, që janë edhe më të dëmshme se suplementet që mund të jenë në formën e kokrës apo të pilulave, plus se suplementat sot nuk rregullohen me një ligj posaçëm, janë brenda kontekstit të aneksit të ushqimit. Dhe në këtë drejtim uji nuk është shumë i mineralizuar, në këtë drejtim. Po ka ujra në botë që janë të mineralizuar, që mund të jenë ujra shumë më të mirë që merren në burime të caktuara. Por po flasim ujin në përgjithësi, pa po flasim në këtë vendin tonë që jemi. Atëherë për ta mineralizuar, se shoh çfarë ndodh te uji. Në momentin që futet në trupin ton, ai bën një udhtim, një ekskursion në të gjithë trupin ton, në të gjithë traktin ton gastrointestinal derisa del jashtë, kalon në veshka, pastaj kalon në anë të gjakut, pra fillon të pasurohet, sepse atje ndahet për oksigjeni, o ndahet minerale, ndahen, pra çdo proces fillon dhe kalon në element të tjerë. Problemi është që në momentin që uji nuk ka mineralizimin e duhur,
ai mbledh gjatë rrugës të tërë mineralizimin, sidomos në traktin gastrointestinal, mbledh mineralizimin se është si një magnet. Mm-hmm. E thith mineralizim sepse ai do që të ketë atë mineralizim, se ashtu e ka formulën. Mm-hmm. Edhe ai e thith si një fshesë me korrent. Dhe këtë mineralizim ja heq trupit tonë. Dhe në momentin që del jashtë, pra jashtë nga trupi on, atëherë ka hequr edhe pjesën e mineralizimit. Për ta shtuar ose për të ndikuar sado pak, se ne nuk mund ta shtojmë dot në atë nivel që është, atëherë ne mund të shtojmë në një godujë një majlugë krip. Po çfarë krip? Ose ndoshta edhe këtu bëhet diferenca. Po, patjetër, po ne mund të marrim një shishe me ujë sepse rekomandohet që të kemi shishe qelçi. Jo plastike kur marrim ujin, pra të mundohen njerëzit të përdorin shishet e qelçit. Po, kemi dëgjuar dhe lexuar në qofse ka enë të bakrit, plastikat që ndodhen te shishet. Patjetër, po të ke dhe enë bakri është edhe më i mirë. Jashtëzakonisht më i mirë enë bakrit për problemet e ujit. Jo vetëm për mirëmbajtjen e ujit, por jep edhe vlera, më duket. Patjetër, sidomos për problemet e hekurit, për problemet e anemisë, për problemet e tiroides, për problemet e mikrobiomës të nzole, për problemet e mërqis dhe për problemet e sistemit nervor. Pra, nëse keni një enë bakri, mbusheni me ujë dhe konsumojeni, se është... Çdo element edhe gatimit me enë bakrit ashtu është, madje edhe uji që quhet uji i strukturuar, i cili formohet në cip në një temperaturë 3-4 gradë, ne heqim atë akullin e parë, ku formohet në temperaturë 3 gradë, krijon një cip. Atë do ta heqim, se aty janë disa element negativ të ujit. Dhe ky quhet, do ta lëmë edhe 3-4 orë ujin përsëri në frigorifer dhe pastaj ne mund ta konsumojmë duke lënë pak në temperaturën e dhomës, se ne nuk duhet konsumuar atë temperaturë. Mm-hmm. Atëherë ky është uji i strukturuar. Uji i strukturuar mund të jetë uji i perimeve, uji i frutave, është uji i strukturuar. Uji që mund të bëhet nëpërmjet disa algave, nëpërmjet shafranit, borzilokut, mund të jetë një farë forme e strukturuar. Mm-hmm. Pra i stimulimi i saj, ja frikë i kopim, po themi, i ujtë strukturuar, ose edhe në qofse në përdorim gelatin. Atëherë, në rastin e ujit që të hedhim krip, ne hedhim disa majë tri me kripe për ta mineralizuar të ujtë. Çfarë do ndodhë? E para, do na shuaj jetën. Unë mendova se kuptim do jeti kripu ky, mos na shtoj jetën dhe kisha si pyetje për ta. Jo, do të njerëzit do ta provojnë shumë. Unë kam vite që e kam përdorur tek njerëzit edhe tek gjithë ata që konsultoj etj. Ka një gotuj sa do shtojmë. Do një majë distrime. Okej. Okay. Disa thrime kripe të kapur me kapje kështu me dygishta. Okay. E mira do jetë kripa e zezë. Çeltik ose diçka tjetër, po të jetë kripe zezë. Po të kemi kujdes nga kripe zezë, sepse disa kripa disa kanë aditiv, të cilin për të ruajtur strukturën e mosngjitjes kokrës me kokrës, pra në aspektin molekular që mos lidhen, atëherë ato e kanë të shpërbërë, sepse nuk është edhe për shitje, po thithin dhe lagështirë, se kripa është që ke vështirë në përthithin e lagështirës. Pak kripë të zezë, që ose da jemë të mirë, jo kripë të bardë, pra jo në acilën, pra jo këtë kripën e... Të pastër, të bardën, të dizuar, të bardën, po. Me gjithë se shumicë e shteteve në botë nuk ekziston më kripe zezë, për shumë edhe në Suedi, kripe zezë nuk ekziston, por në shumë vende të tjera perëndimore. Këtu e përdorim, ne që bëjmë dhe tushit me kripën e zezë. Po nuk ka, në këto vende nuk ka për shumë, unë po flas për vende ku ka për shumë, Shqipëria ka mundësi ta gjej, pa kripe zezë në ujë që mund ta konsumoj është shumë efektive. Me qoftë se këtij kripës ne do t'i shtojmë disa gjethe mente edhe disa gjethe borziloku, atëherë kemi ose edhe gjethe rozmarinë, i kemi bërë dhe i shërbim akoma shumë fish më të madhe. Por duhet të rinë një natë në frigorifer të gjithë të gjethet e borziloku të rozmarinës të një natë para. Në ujë, në frigorifer. Në ujë, jo në momentin në qastin e fundit. Se ato duhet të lëshohen. Por, po kombinimi rozmarinës, mentes dhe i borzilokut me ujin dhe sidomos kur ne në fund fare kemi hedhur edhe pak kripë që në atë qast, dhe në fund fare kemi hedhur dy lugë uthumole të pafiltruar, ne kemi një komponent të jashtëzakonshëm që po t'i ndajmë tani, mund të jetë struktura e 16 problemeve shëndetësore që mund të zgjidhë. Super, pra po jo që mund të zgjidhë përfundimisht, por që mundet të rregulloj gradualisht. Pra që nga mikro, që nga problemi i probiotikëve që më përmban uthulla deri te niveli i antioksidanteve, polifenoleve dhe elementeve të tjerë që kanë të gjitha elementet vitaminoze të tjera që kanë këtu. Pra vetëm që hidratohemi, por hidratohemi shëndetshëm. Duke ndihmuar gjendjen shëndetësore. Pra duhet të përdorim pak kripë, por jo duke të tepruar. Nëse nuk e përdorim dot një shishe, her pas here në një gotë ujë. Dhe unë do të them që benefitet e tyre do jenë të kënaqshme dhe është gjë pozitive. Tani në verë normal që trupi ka nevojë për më tepër ujë, po ka njerëz që thonë s'më pihet fare ujë. Ta pinë me zor, ka njerëz që thuhet duhet të konsumoj 1.5, 2, 3 litra. Kjo varet me peshën, varet me nevojat e organizmit, si do ta përdorim? Unë kam dëgjuar shpesh të që njerëzit të japin standarde të formulave të tyre kudo në YouTube dhe në emisione. Nuk ka standarde për ushqimin. Nuk ka dy njerëz të ndryshëm. Nuk ka dy njerëz më fal njësoj. Njerëzit janë të ndryshëm. Po. Atë që ty të bën dëm, megjithëse mund të jemi edhe binjak, mua më bën mirë. Për një sëmundje të caktuar, për një gjendje shëndetësore, një situatë ose një gjendje patologjike të ndryshme, ose të njëjtë, një produkt mua më bën mirë ty jo. Kështu që
edhe te problemi ujit, ajo varet në bazë të peshës, në bazë të aktivitetit që bën ti, në bazë të moshës që ke, në bazë të ushqimit që konsumon. Sepse, në qoftë se ti konsumon një sasi të lartë frutash dhe perimesh, ti nuk ke nevojë që të konsumosh, sepse edhe aty janë është uji që ne kemi, pra, sepse 80-95% të perimeve dhe frutave kanë përbërjen e tyre kanë ujin. Atëre, mos harojmë këtë, që ne marrim rreth 600-700 gram ujë nga këto perimet në ditë. Ka njerëz që marrin 1.2 kg nga perimet në ditë. Atëre këtyre nuk mund të themi ne. Konsumojmë perimet dhe përmes tyre dhe ujin, sasinë e ujit. Nuk mund të themi konsumoni dhe edhe 3 litra ujë të tjerë. Po. Se nuk ka kuptim, sepse dalim të sëmundja e ujit, e cila është largimi i natriumit nga trupi jon, dëmtimi i enëve të gjakut deri në trompoz ose në probleme të cerozës. Kur pimë me zor, për shkakun që na thonë që pini pini dhe ne pimë vetëm për të. Pimë sasi të larta ujë, po. Është sëmundje e caktuar për këtë problem, largimi i natriumit nga trupi e elektroliteve deri në dëmin e sistemit ton, pra të neuron dëmtimin deri në paraliza, por edhe në probleme të cirrozës mëlçjes, duke konsumuar sasim, edhe dëmtimin dhe nxjerrjen jashtë funksionit të veshkave. Se veshkat kanë një rekord prodhimi mbajtjes të filtrimit të ujit. Tani te problemi i ujit, që ju më pyetët për problemin e sasisë. Po. Sasia duhet të jetë mesatarisht është menduar, është rënë një konsensus mbi një shifër e tjetre. Pra mbi 2.5 deri në 3.7 litra ujë, lëngje. Por te këto lëngjet përfshihen supat, përfshihet çaj, përfshihet ushqimi, qumshi, se çdo njeri konsumon gjatë ditës. Po. Por kjo është një sasi e përafërt, sepse tash sipas personit dhe aktivitetit, ju që bën një aktivitet të lartë, që qëndroni në diell, që lëshoni më shumë dhirs, që lëvizni më tepër, që merreni me aktivitet shumë të rënduar, do konsumoni më tepër. Po sepse një do konsumoni më pak. Por që... Një moshë e madhe konsumon pak më pak. Një moshë e vogël, pra një moshë më e re do konsumoj më tepër, sepse metabolizmi i tyre është totalisht i ndryshëm. Qoftë masa kockore, po ashtu sistemet e tyre fiziologjike në trup kanë ndryshuar krahasim me një moshë tjetër. Kështu që uji do jetë, po në rast se personi nuk i pihet ujë, atëherë ai ka katër çështje të problemeve që duhet të jetojë. Sipas opinionit tim, e para duhet të shikoj sistemin endokrin, ose më saktë sistemin hormonal. E dyta problemet me një aspekt parazitar, me problemet mykotike që mund të ketë në trup, problemet e anemisë që mund të ketë, ose një problem të disbalancimit elektrolit. Pra këto ndikojnë mos dëshirën për të konsumuar që është një arsye, është një arsye kryesore, paktën nga ato që un kam hasur deri tani, është një arsye kryesore kur janë zbuluar ndonjëra nga këto pika, atëre kemi parë që personat e ka rritur sasinë e ujit. Por mos harojmë sepse edhe te aspekti elektrolit, nëse i personi konsumon kripën që i duhet, sheqerin që i duhet, pra ëmbëlsin që i duhet, ose ushqimin, proteinën që i duhet, ai do konsumojmë pak. Duke e shtuar këtë, prandaj ai duhet bisedoj, po para fillimisht duhet të më njanoj një herë arsyet ose shkaqet kryesore. Nëse eliminon këto, po. Nëse nuk do pi ujë, veshkat e tij do jenë shumë probleme. Këta njerëz kanë probleme shumë në veshka. Kanë shumë probleme pastaj në problemin e sistemit mendor. Po probleme të tëmë. Të gjithë rrugët biliare nuk flasin vetëm për veshkat. Edhe probleme të tjera. Pastaj për të kundërtën ndihet pastaj problematikat kur njeriu ka shumë etje. Që lidhen me problemet e vegjëndjes të tjera shëndetësore. Nëse se një person ka etje, kemi problemin për shkakun ka shumë njerëz që pëlqejn akullin. Duhet të konsumojnë shumë akull. Nëse personi konsumon shumë akull, është një sëmundje e caktuar që ka dalë sot në botë, e cila në rastin kryesor mendohet se shkaqet janë ose diabeti, ose sistemi përsëri endokrin, pra që është i përfshirtu, ose problemi i mineralizimit tyre, ose problemi i mykut që ai ka në gojë, pra sepse myku e kërkon pikërisht, pra krijon një dehidratim në gjuhën tonë, në gojën tonë. Pra nuk qënë ka thjesht të shtje vape. Jo, në qëfë sa i do përqenë. Por konsumimi sa mi ftohtë ujë dhe akullit e rrit nivelin e element me mykotik në zërën tonë, si dhe mos kanditës. E rrit sa më të ftohtë jeta ose konsumimi akullit. E dyta prish dhëmbët. E treta dëmton nivelin kërpurdhor në gjuhën tonë. Ne kemi disa kërpurdhra të cilat kapin ato shijet. Dikush është shumë njëri që i kap shijet më mirë se sa një tjetër. Pra, krijon shije të ndryshme. Këto dëmtohen, dëmtohet aspektet e laringitit.
deri tek aspektet e të nuhaturit, në qovë se në do konsumëm akullin. Pra, thasim... Vetëm akullin, akull plus që pas e bakteret në për lokale, po, po cilat tjetër. Varet me qëfar uje mbushin dhe ngrinë atë akull dhe qëfar sasi bakteriale ka aty për së mundet të tjera. Pas ta vinte problemet kardiovaskulare, ulja e enave të gjaku që ngushtohet, problemet e stomau, sepse stomau nuk pranon temperaturat të larta të ushqimit dhe temperatura ekstremet ulta të ushqimit. Pra, as temperaturën larta, duhet një temperaturë e mesme që stomau mos ketë probleme në shtimin e refluksit acid, në sëmundjen gerd, apo në problemet e tjera të cilët mund t'i hapin shumë pasoja problemet e ulqërës. Shumë njërës tani në verë, asë nuk e mendojnë të konsumojnë ujnë direkt nga rasin konkret, se shumica në për bidona e konsumojnë. Por e vendosin në frigorifer, i vendosin në mose dhe hakull. Cila është temperatura e durë që duhet konsumohet ujnë jetën e përdiqme dhe qëfar pasoj e rësjel nëse konsumojmë ujtë të ftohtë aqë më tepër kur jemi të djersitur? Atëre, ne kemi një gabim për sëlit malë që kam parë unë këtu. Në marketet dhe në supermarketet, së do mos në marketet e vogla, ujë rinë jashtë kushteve të temperaturës e duhet. Temperatura të dera, temperatura të larta, djedhi reflektojnë pikërisht të plastika për të kryuar mikroplastik. Dhe jo më kotë, mund të lëshohen rrët 2400 mikroplastika të vogla, së do mos nanoplastika në ujën tonë pishën krasim e ujën që ne nuk e marim nga bidoni, ose nga plastika. Dhe kjo është shumë e dëmshme, sepse normalisht kjo mikroplastik u thonë të gjithë trupin tonë dhe zë vënd në organe dhe nuk mund të hiqet kolaj. Dhe pasaj fillin problemet e përçarjes sistemit endokrin, fillin problemet tumoriale dhe problemet tjera shëndetësore. Kështu që kjo është gabimi parë, po të shikosh në përgjithësi në botë nuk shesin ujë 5 litrëshe me bidona ose në jo bidona. Unë kam zirë një postim që kam shkuetur numrin e plastikës që duhet këtë gjithdo plastikë. Që nga numëri 1 dhe numëri 7. Numëri 1 ka këtë, 2, 3, 4. Pra, janë disa plastika që përdorën vetëm një herë. Zduhen përdorë. Por nuk duhet tjerë në temperaturat larta. Dhe kjo është gabim. Qëfar ndonë? Në momentin që ne marim ujnë, edhe marim nga temperaturë e larte, fusim direkt në temperaturë shumë të ftot, ne kemi dëmtuar të gjithë strukturën molekulare të ujtë. Kjo ujtë pëthuaj se nuk bënë. Kjo është e gabuar. As kush nuk e thotë këtë. Pra direkt nga bidoni në frigorifer. Të kalojë direkt në temperaturë ekstreme, absolutisht jo. Ai ka një, është si njeriu që kalon nga një temperaturë lartë, futet në kondicioner. Pra është jashtë, në diell dhe futet makinë në kondicioner, me një lumë dihet mirë. Fillon djersët, fillon një debules, e njëta gjë, pra, ose është i ullur dhe qohet me njëherë. Me njëherë do ketë probleme me ekulibrimi, me tensionin, sepse ose një makinë që kalon me shpecit lartës, është e fikur, sa e ndezë, një jep gaz, makinë do kryojë probleme. Dhe të dëmtuam ujin, pasi nëse e konsumojmë direkt të ftohtë në trup? Mu flasë për këtë para se të afusim. Dëmtimi i parë, po. Këtë të amarim nga bidoni të afusim e në qelqi. Qelqi. Ose metalike, si shtamë në rastin konkret, bakri. Bakri, po. Pasi e fusim, temperaturë e ujtë më e mirë për të konsumuar si pas ushtrisë amerikane cila bëri një sondash të vetin për ushtarët amerikanë që të rinin të hidratuar në luftrat e tyre, temperatura më e mirë është 15 gradë. Por qëndra e sëmundjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila ka bërë një zondazh të madh në 3 universiteteve, pa që temperatura më e mirë është 14 gradë. Pra po themi përsëri, janë të dytë parafërta. Ushtria amerikane ka nxjerr 15 dhe këta 14. Studimet kanë nxjerr që temperatura mund të jetë midis 12 dhe 15. Se kemi një çedim të vogël të temperaturës. Pak gradëshe. Po pak gradëshe. Pra po themi ujin e burimit, sepse uji i burimit është diku 10, 11, 12 gradë. Në atë lloj grade se të gjetur nuk është ngrirë. Se konsumojmë dot direkt nga burimi. Po jo, e kanë prandaj edhe të para ta nga kanë konsumuar të ujë në këtë temperaturë. Në momentin kjo ku temperatura shkon 8 gradë, 7 gradë, 6 gradë, pra fillon zbret, krijon disa probleme. E para godet mëlçin. Mëlçia jonë nuk e pret që ti po i fut, sepse uji shkon për disa sekonda atje. Nuk e pret që të marrë këtë temperaturë kaq të ftohtë. Mëlçia mblidhet, rrudhet dhe do bëj mbrojtjen e vetes. Në shumë raste kalon në ceroz. E dyta, yndyra e trupit ton, pra për dobësimin ton, bllokohet dhe nuk e shkrihet. Atëherë aspekti dhjamor nuk bëhet. E treta, niveli kapsllëkut rritet. Pra në moment që ne konsumojmë mund të ftohtë mbi poshtë temperaturës 8 gradë, 7 gradë, 6 gradë, 5 gradë, sa më shumë ta ulim, atëherë fillojnë probleme me kapsllëkun. Problemi kardiovaskular, i cili redukton nivelin e arterjeve sepse temperatura e lartë dhe mundësi dhe atake. Problemi goditjes në nervit vagus, i cili do sjellë një problem. Pra, keni parë kur konsumoni një gjë shumë të ftohtë, edhe akullin gojë, kemi një mpirje në kokë në një moment ose një akullore të ftohtë, diçka të ftohtë momentalisht që e konsumojmë, jemi para një situate shumë të rëndësishme, mund të kalojmë deri në paralizë në atë kohë.
Qoftë në mënyrën se si e konsumojmë kështu kur jemi shumë të etur, që jo, e konsumojmë në sasi. Në sasi të madhe dhe me shpejtësi. Ai keni parë futbollistë sportistë sa pak e konsumojnë? Na pak nga pak sepse ose mund të keni parë një emision, mund të keni parë një film që në momentin që dikush ka ngjetur një shkretëtir me orë pa ujë, japi nga një pikë. Para sa ditësh pa mënyrë, zjarfikse që kanë shpëtuar në Vlorë turistë, jepte nga pak ai zjarfiksi nga pak sepse instruksioni është i tillë, sepse nuk i bën mirë shëndetit. Edhe konsumimi i ujit duhet konsumuar me tre faza. Pra të konsumohet një herë pak, edhe një herë tjetër, edhe një herë tjetër. E mira është në ulje. Pse? Bisedat tona në ulje ne kemi një mendim më të qartë. Ushqimi në kur jemi të ulur, prandaj edhe katavolina. Se do ashtu njerëzit do konsumonin në rrugë, është më mirë. Për gjithë aspektet fiziologjike metabolike në trupin tonë. Edhe uji duhet konsumuar ulur, sepse ulur gjendet një qetësi, një balancim i qetësisë në atë moment, dhe po ashtu edhe sepse çdo gjë influencon. Uji nuk është thjesht janë disa këshilla praktike që duhet të kemi parasysh me një goditje të vogël ndos. Uji është ilaç. Po. Ne duhet ta vlerësojmë si ilaç. Pra uji nuk do ta konsumojmë temperatura të larta dhe temperatura tani. Shumë njerëz e përdorin në mëngjes temperatura të larta 30-40 gradë. Aq lejohet për detoksifikim. Po. Pra në mëngjes, kur çojemi me një lugë uthull apo si e përdorin shumë njerëz tjerë, me shafran e tjerë, për një detoksifikim mund të përdorin një gotë ujë, por duhet të jetë në temperaturë 30-40 gradë, jo më tepër. Por vetëm një gotë ujë, jo gjatë ditës. Në qoftë se ata e konsumojnë në një temperaturë dhomë 14-15 gradë, që janë ato dhoma për kondicioner, se sot janë me kondicioner, shtëpi dhe banesat, shumë mirë. Por në të temperaturë ekstreme, 40 gradë jo. Edhe në temperaturën e ullët që ne thamë 7 gradë, 6 gradë, 5 gradë jo, edhe për arsye mikotike, edhe për arsye të zemrës, edhe për arsye të mërqisë, për shumë arsye që më thashë, edhe të kapsdokut, të yndyrës, nuk duhet konsumuar në të drejtim. Madje ka ndodhur që nga shpejtësia, mënyra në këmbë, mënyra e konsumimit, njerëzit u kanë rënë të fikët ose kanë pasur një shok në trupin e tyre për shkak të këtyre gjendjeve që është përmendur. Ka shumë probleme të infekteve, ka raste sa duash nga këto që nuk do i thojë çdo njeriu ose televizori thotë për të gjë, por ama ka ndodhur dhe këto janë të vërtetuara shkencërisht tani më. Unë ju falenderoj për gjitha këshillat që ndam së bashku. Ditë të këndshme po ashtu në Shqipëri dhe do takojmë sërish javën e ardhshme me një tjetër temë dhe me tjera këshilla me Altin Jokën. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen tuaj.